Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj. Ja ku po ritakojmë sërish së bashku me mua Tirona Lilin, pikërisht këtu në kanalin Monitor TV për të ndarë një lajm që sot ka marrë xhiron e rrjetit. Brenda shtëpisë së Big Brotherit këtë vit njohëm një djalë i cili ishte sprovuar nga jeta, por nuk kishte humbur guximin, nuk kishte humbur dashurinë, nuk kishte humbur respektin për veten edhe për jetën. Stenaldo Mohilli, një artist shumë dimensional, një banor që na mësoi se me besim, me dashuri për veten, me energji për veten, ne mund të arrijmë të gjitha ëndrat që ne kemi në jetë. U përfol shumë jeta e tij, u komentua shumë nëna e tij, zonja Flutura. Stenaldo me lot në sy tregoi historinë e jetës, humbjen e babait të tij, takoi vëllaun e tij me shpresën që kanë mbajtur historinë e tyre gjallë dhe pikërisht në momentin kur Stenaldo u largua nga Big Brother VIP Albania, kompania më e madhe shqiptare Golden Eagle ngriti një peticion për ta ndihmuar Stenaldon dhe për t'i ndërtuar atij një shtëpi. Një shtëpi që në fakt Stenaldo nuk e kishte, një shtëpi që Stenaldo e kërkonte dhe një shtëpi që tani të gjithë shqiptarët duke mbledhur lek do t'ja mundsojnë Stenaldos këtë gjë. Por çfarë ka ndodhur? Xhaxhallarët e Stenaldos janë bërë temë kryesore në rrjetet sociale ditën e sotme. Le ta lexojmë lajmin një herë dhe pastaj të analizojmë atë se çfarë ka ndodhur. Interpol Tirana arriti të zbulojë përmes sistemit të krahasimit të fotove se dy shqiptarët, të cilët jetonin me identitet të rem prej më shumë se 2 dekadash në Itali, janë dy vëllezër në kërkim ndërkombëtar, të dënuar për vrasje në lushnjë, Artur dhe Arben Mohilli, vranë në vitin 1999, një të ri për të marrë hak për vrasjen e vëllait të tyre, Sokol Mohillit, i cili është babai i gazetarit që u bë i njohur nga Big Brother Stenaldos. Do të thënë, babain e Stenaldos e pas kanë vrarë në lushnjë, histori që Stenaldo e tregonte. Çerek shekulli më parë, dy vëllezërit Artur dhe Arben Mohilli u shpallën zyrtarisht në kërkim nga drejtësia shqiptare. Në vitin 2001, gjykata e Lushnjës i dënoi në mungesë me 32 vite burg në total për vrasjen e një të riu i cili është Rezear Metaj në Lushnjë në vitin 1999. Ngjarja ishte hakmarrje e pastër. Në vitin e mbrapsht 1997, i riu kishte vrarë vëllain e tyre, Sokol Mohilli, po në qytetin e Lushnjës. Një histori që në fakt Stenaldo e ka rrëfyer në shtëpinë e Big Brotherit, vetëm se nuk ka dhënë identitet. Dhe ende nuk ishte arrestuar nga policia. Prej atëherë e 25 vite më pas, dy vëllezërit u aratisën në Itali, me identitete të reme, me emrat e ndëruar në Artur Davidi dhe Arben Gjermeni. Vëllezërit nga Lushnja nisën jetën në shtetin fqinj, duke siguruar edhe leje qëndrimi në Itali. Qetësinë e tyre e prishin një raportim nga Italia për disa familjar të lidhur me ta, të cilët jetonin në një zonë, bashkë me dy personat me identitete të dyshimta. Në mungesë të shenjave të gishtërimve në Shqipëri, një nga format kryesore shkencore të identifikimit, agjentët e Interpolit në Tiranë arritën të gjejnë fotografi të vjetra të dy vëllezërve Mohilli për të faktuar se të kërkuarit e drejtësisë ishin dyshja që jetonte me letra në Itali, përdorën teknologjinë moderne
dhe nga krahasimi i tipareve të cilat mbeten të ngjajshme, mes fotove të vjetra të Artur dhe Arben Mëhillit dhe fotografive që Italia dërgoi të shqiptarëve me identitete të tjera, u arrit në përfundim se ata janë dy personat e shpallur në kërkimin ndërkombëtar. Arturi ishte 33 vjeç kur e kreu vrasjen, ndërsa sot në Itali u vu në pranga në moshën 60 vjeçare. I vëllai Arbeni ishte vetëm 27 vjeç, sot në moshën 54 vjeçare. Ata u dënuan nga gjykata e Lushnjës me 32 vite në total për vrasjen me paramendim dhe armë mbajtje pa leje. Sokol Mëhilli, vëllau i tyre i vrarë në 97-ën, rezulton të jetë babai i Stenaldo Mëhillit, gazetari i cili u bë i famshëm së fundmi me pjesëmarrjen e tij në Big Brother VIP, në këtë spektakël ku edhe tregoi detajet e vrasjes së babait të tij kur ishte vetëm 1 muajsh. Pas arrestimit në shtetin fqinj, autoritetet shqiptare dhe italiane po bashkëpunojnë për të finalizuar procedurat e ekstradimit në Shqipëri të Arturit dhe Arben Mëhillit për të vuajtur dënimin e dhënë. Do me thënë, dy vëllezërit, dy xhaxhallarët të Stenaldos kanë kryer një vrasje ndaj vrasësit të babait të Stenaldos. Do me thënë, xhaxhallarët e Stenaldos para shumë vitesh kanë marrë hakun e vëllaut të tyre. Dhe kjo ndoshta ka qenë edhe arsyeja e madhe pse nëna e Stenaldos është larguar nga ajo shtëpi dhe nga Lushnja kanë ikur të jetojnë në Tiranë, ndoshta edhe për ta mbrojtur Stenaldon sot. Mua më vjen shumë keq që Stenaldo ka kaluar nëpër këto peripeci, ka kaluar nëpër këto vështirësi, dhe unë uroj me zemër që tani të bëhemi të gjithë shqiptarët, të vëmë dorë në zemër dhe ta ndihmojmë Stenaldon, që Stenaldo të realizojë dëshirën, ëndrrën dhe të sjellë sukseset e tij që i ka të panumërta. Unë uroj me zemër që kjo nismë që është bërë për Stenaldon, ky rrugtim që po bëhet për Stenaldon, të jetë një ndër rrugtimet më të bukura të tij, një ndër rrugtimet më fantastike dhe të realizojë atë ëndër për të cilën edhe u bë pjesë e formatit të Big Brother dhe pse jo të vazhdoj me ëndrrën tjetër për të udhëhequr një emision jashtëzakonisht të suksesshëm brenda mureve të televizionit Top Channel, aty ku Stenaldo ngriti dritën e tij shpirtërore. Fatkeqësisht, historia e shqiptarëve lidhet ngushtë me familjen e Stenaldos.